Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, un jam Ola Bruko, ky është emisioni Pikat Mbi. Në studio sot jam me zotin Artur Zhej nga 360 gradë Pikal dhe me zotin Ferdinand Xhaferaj, deputet i Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Faleminderit. Lufta në Partinë Demokratike vazhdon, palët në distancë përplasen me njëra tjetrën dhe bashkimi mes tyre duket ende të jetë shumë larg. Berisha dje i kujtoi gazetarëve dosjet e Lulzim Bashës, ndërsa ky i fundit i kërkoi SPAK të hetoj siç duhet. Personat e shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Enke Lejda Libeaj sa kaq kërkon të ndalë gjua e urrëties, paraqet platformën e parimeve për bashkimin e demokratëve, kundër të tjera thuhet se të gjithë ata që u përjashtuan mund të rikthehen në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Por sot Berisha, duke folur si i zoti i shtëpisë sërish, i kujtoi zotit Alibeaj se nuk është mas kryetar grupi, pasi ai ka paditur Partinë Demokratike. Çfarë po ndodh, do diskutojmë sërish në Pikat Mbi. Zoti Zhej, besoj e ndoqët edhe konferencën e sot me të zotit Berisha, ku duket tamam si kur ai po flet si zoti i shtëpisë së Partisë Demokratike. Në fakt, ka qenë një libër, pastaj ai u bë film shumë i famshëm. Thoshe asgjë re nga fronti perëndimit. Unë them që asgjë re nga sintaksa politike e doktorit, i cili që në ditën e parë të foltores parë, kishte piketuar këtë ditë të sot. Pra do thot, unis një të përpjete, në të vërtet, është e lavdushme muskulatura e ti politike, muskulatura e ti reale, fizike, aftësia për të krijuar sulme të fuqishme, rezultative, për të krijuar alianca her strategjike, her konjunkturale, për të arritur qëllimet e veta. Qëllimi kryesor ishte të rikthehej aty ku është sot, në shpinë e vet, në PD, si zot shpije. Është apo s'është realisht zot shpije, pak rëndësi ka dhe për doktorin dhe për audiencën, për arsye sepse ai po sillet si till dhe ka dhënë vetëm dy alternativa të tjerëve. Ose e kam thënë me ironi, po s'është dha që ironike, të nështron dhe t'i puthin dorën, pashajt, doktorit, zotit shpis me fjallë, edhe të kthejnë si djendë plank prishës, ose janë pengjet e ramës, janë kanë agenda të tjera përveç Partisë Demokratike, janë grupa remisore. Çfarë po ndodhë? Në që se përpara dorejtje zotit Basha, gjithë energjia e sulmit ishte drejtuar kundër zotit Basha. Tani, grupi parlamentar ka një kryetar që të këtë Lejda Libeaj, një në kryetar i Partisë Demokratike, prapë zotit Libeaj, nga këshillit kombëtar u zgjodh kryetar i përkohshëm, i komanduar. Dhe tani, fakti që ai nuk lëshon pozicionet simbas stilit të doktorit dhe grupit të themelimit që e profesion, se më ka grupit të themelimit vetëm zotin Noga kam të gjuar më shpesh, të tjeret janë edhe ajo vajze që e shëqëron doktorit, fëtyre politikës që thot ajo që është, nuk shof shumë artikulime aty ku doktori është, dhe normal që aji është kërë fjala, është kundrinori, edhe kuptimi i sintaksoria të i grupimi. Thënë kjo, mundësia dytë pra, o me ne, o kundra nesh, o do kooptoash, do bësh pjesë e kësaj familje, do të ripranojmë, do t'i falim mëkatet, s'ka një do gjem një mënyrë, ose për të asimiluar bashkë me ne, ose po qëndrojme për sotë të tuat, ti e armik dhe ti ke agendën e ramës, dhe se nuk e thot do të agendën e në një diplomate, për dhe e thot, dhe këshu, që do thot kjo, për ta mbyllur që ti lë radhë dhe vëtej Xhaferaj, do thot që ne po shkojmë ose drejt një ndarjet të vërtet, që demokratët nuk e duan, nuk e besojnë, për e po ndodhë, ose lufta vazhdojnë, do vazhdojnë si dy familje në një godin, në një seli, që është selia për dësh. Nuk shofë në një rrugë dalje tjetër, përveç kësaj bashkëtese konfliktuale ndërmjet palve, sepse tani më palet, por ravi e zonë qartësisht.
Zoti Xhaferaj, apo shkohet drejt kësaj që thot Zoti Zhej, drejt një bashkëtese konfliktuale e pashmangshme në situatën që jemi, dhe Zoti Berisha, po duket jetë vërtet si Zot shtëpie në Partinë Demokratike, po sillet si i tillë? Shumë nuk është problemi që është apo nuk është Zot shtëpie. Problemi shtrohet i kujt shtëpie. Unë e ndoqa me kujdes analizën e Zotit Zhej, i cili me shumë sqim hynë thellë dhe përdorë dhe metaforat ose dhe i puthin dorën pashajt, nuk është problem për gjithë ne që kemi qenë bashkëpunëtorë të Zotit Berisha, ti puthim dorën, ndashta etiketojmë pashajin, ndashta etiketojmë Zotit Berisha, ndashta etiketojmë doktori, në qoftë se vërtetë ardhja e Zotit Berisha në kryet Partisë Demokratike, hap mundësi që e djathë të vinë pushtet. Dyshoni për këtë? Nuk është problemi kush është opinioni im apo dyshimi im. Problemi është që faktet na thonë që në drejtimin e Zotit Berisha nuk ka asnjë shans që djathë të vinë pushtet. Pse? Dhe unë jam këtu si deputet i Partisë Demokratike, po mos për mos të gënjur ata qindra dhe mijëra anëtarë të Partisë Demokratike që u bën vite që lodhen e që mos lodhen përsëri në 2025-ën. Njëkohësisht për mos gënjur edhe opinionin publik që është shumë i pakënaqur me këtë qeverisje dhe vërtet e kërkon dhe e pret ndryshimin. Nuk ka asnjë shans. Qofse doni të bëjmë një analizë komplekse në harkun e 2-3 minutave. Zotit Berisha ju dha përgjegjësia 2005-2013 për drejtuar Shqipërinë. Në 2009-ën kur mendohet që vitet 2005-2009 kanë qenë vitet më të mira të reformës në historinë e tranzicionit, përsëri për vetë përbërjen që ka elektorati shqiptar, në ditët më të mira të tija mori 70 mandate. Në 2013-ën unë të shkuam shumë rënd me 1 milion votues që nuk e votuan Partinë Demokratike. Kjo pati impakt e Zoti Berisha dhe ju detyrua të jepte një dorëheqje të parevokueshme. Jemi dakord deri këtu. Jemi në vitin 2013, 9 vite përpara. Po. Sot kërkohet rikthimi Berishës. Nuk po themi për hipotekën që ka pasur. Ai është kthyer, nuk po kërkohet. Po ai mund t'jetë rikthyer për agjendën e vet. Unë s'po flas këtu për agjendën e Zotit Berisha, unë po flas për agjendën e demokratëve. Berisha nuk ka kërkuar as ju rikthimin. E ka çar vet. Po çfarë ka çar? Ky është problemi. Nuk e di, ka çar për agjendën e vet personale, për hallin e tij personal, që të gjithëve na vjen keq që i ka ndodhur. E merr. A do më lësh? Do të lë. Ju bëni, jo, unë do të lutesha. E merr me forcë politike. Ju bëni analizën tuaj dhe shikoni çfarë po ndodh. Unë si deputet, po gjërat janë. Unë si deputet i Partisë Demokratike, po unë bie dakord me ty që e mori. Dhe askërkush, dhe asnjëherë nuk kam thënë, asnjëherë nuk kam thënë që Berisha nuk merr dot këtë PD që ka mbetur. Problemi shtrohet që si kjo PD që ka mbetur, të bëhet një PD më e madhe për të fituar zgjedhjet. Se që Berisha e merr të këtë, kjo nuk diskutoj. Dhe unë po bëj analizën që pse Berisha e ka plotësisht të mundshme, askush nuk e ka vënë dyshim që e merr këtë lloj PD-je. Po si kjo PD në drejtimin e Berishës nuk ka asnjë shans vim pushtet. Këtë do argumentoj. Ju e vëtë dyshim se kërkuat dorëheqje. Pra, që mos i futet kësaj sfide. Po pa diskutim, sepse e çonte PD në humbje, kështu thatë. Unë personalisht në bashkëpunimin me Zotin Berisha, kuptohet që në 30 vite ka urit e ngritjet e veta, po kam një hipotekë pozitive. Dhe nuk e kam për turp të them që kam, e kam pasur shef. Këtu nuk shtrohet problemi i raportit tim me Zotin Berisha. Këtu shtrohet problemi që për te respektit që kemi për Zotin Berisha. Për te ndjesisë që kemi për Zotin Berisha, është më i madh respekti dhe ndjesia që duhet kemi në radhë parë për PD-n dhe e dyta për Shqipërinë. Që mua analiza më gjelë, që Basha dhe Berisha janë dy aktorët kryesorë që po mbajnë peng bërën e djathës. Kur në 2022... Basha dhe Berisha, në simetrike. Se dhe Basha po fillon të riluaj, shof që ka ndërmarë takime dhe nuk e ka qartësuar plotësishtë që unë s'kam ndërmën të rikthehem si kryetari Partisë Demokratike. Sot ka qarkulluar në media, se së takon të mua të nëzirte, një dokument që është përgatitur nga një kolegë joni, deputeti Gështenja, që kryetari grupit parlamentar, zotë Jali Bejaj, kërkon të mendime. Në natë dokument që më duke plot, unë shtoba vetë një pikë. Në statutin e ardhshëm të Partisë Demokratike, duhet të vendoset qartësisht që cili do kryetar që e ka drejtuar dyherë Partinë Demokratike, apo që ka humbur dyherë zgjedhjet parlamentare, nuk duhet kandidoj më. Pra jetën politike, Zoti Basha dhe Zoti Berisha mund të vazhdojnë në parlament, po nuk mund të vazhdojnë në kryet PD-s për arsyen e thjeshtë. Ju bëni analizën tuaj dhe keni këndvështrimin tuaj. Unë jam vetëm në nënavrë. Unë di që teknikisht nuk bën statutën me fuqi prapa veprusëm, për këta
Se këta... Ky, më falni, ky është dokumenti për cilin po flisni? Një statut i ri, nuk mund të ketë një forcë për gjërat që ka kaluar. Po pse kur statuti thotë që nuk mund të kandidosh dy herë? Jo, nuk është ky debat, nuk ka përmendur. Pra, ne ndahemi vetëm në një pikë, që ju duke bërë analizën tuaj jo si pjesë e PD-s, dilin në argument logjik, unë duke bërë analizën time si pjesë e PD-s, që shtyhem vetëm nga shqetësimi mallor. Çfarë duhet bërë me këtë parti demokratike që të vinë në pushtet? Model logjika që Zoti Berisha nuk duhet ta pretendoj ardhi në kryet PD-s, jo se nuk e merr dot. Po sepse nuk e çon këtë organizat drejt pushtetit. Dhe jemi në kontekstin, kur faktori ndërkombëtar po jep sinjale të qarta që e do rotacionin politik. Dhe PD-ja dhe e djathta shqiptare po vetvrasin shancin e tyre politik. Pa. Në fund të fundit të shpallja non grata e katër aktorëve kryesor. Paketa e të fundit. Ne bjem dakord që 2-3 nga ata janë miqtë e Edi Ramës, që Edi Rama nuk do donte kursesi, nëse do kishte ndonjë influencë departament shteti do kërkonte që ata mos shpallëshin non grata me këtë jetë politike që kemi këtu. A bjem dakord? Jo, nuk bjem dakord, nuk mendoj që zoti Rama ka influencë këtë departament. Nuk ka influencë, sepse deri tani kanë qarkulluar tezat sikur zoti Rama e ka mirë me Amerikën e këto. Nuk është teza ime dhe e kam refuzuar atë tezë. E ke refuzuar, po a ka qarkulluar fitesë? Ajo është tezë shumë pro Rama. Nuk është teza jote, po është tezë që ka qarkulluar. Sepse mistifikon pushtetin e kryeministrit, që ka influencë kaq të mëdha dhe në departamentin shtetit. Kjo është duket sikur është kundër Ramës. Por është mistifikim duke bizetuar, kjer... duke bizetuar bashkë. Pas e thonë ato deputetët Zeusi, duke bizetuar dhe duke debatuar bashkë, ne kemi detyrë të qartësojmë, pavarësisht se s'është teza jote, ne kemi detyrimin të dy që ju si analist dhe unë si parlamentar të qartësojmë opinionin publik. Pra është një tezë që ka qarkulluar. O mendova se ju do lexoni gjëra të tjera, mendova që fakti i këtyre non gratave tregon që deputetët që kanë krijuar diferencën majoritare në fitoren e Ramës. Kjo është pjesa. Është, ja, jo, kjo është pjesa dytë që ka të bëjë me rënien e legitimitetit të qeverisë. Arritë përfundimin që më duket se Basha nuk i ka humbur zgjedhjet. Basha bashkë me Berishën, ëh, se Basha kanë qenë ata deri në 25 prill. Në mënyrë të padiskutueshme. Pra tani u bën këto humbje seriale ose humbja u mistifikua humbja e 25 prillit dhe u harrua masakra zgjedhore. Po tani s'po harrojnë departamentin e shtetit të masakrën zgjedhore. Dhe po më duket sigur po me Ramës po i katadiset kokosh një thel me këta personazhe të cilët ndoshta këtu fillon dhe mbaron përgjegjësia e Berishës që duke dashur të rikthehet në konflikt me faktorin ndërkombëtar po bën vetvrasjen përfundimtare të Partisë Demokratike. Jeni këtë mendim zoti Zhej? Sepse janë disa mandate të tjera deputetës shpallur në grada, bëhen 4 me kokën, Blakon dhe dy më të fundit dhëndri dhe ja që pas e fituar opozita me 25 prill. Dhe kjo ka qenë arsye kryesore për dalë tek logjika e gjërave, ofor të paktën për të shprehur qëndrimin tim si një nga parlamentarët më të vjetër në Partinë Demokratike, që kjo ishte arsyeja që dhe Bashës ju dha përsëri vot besimin pas 25 prillit, se unë si aktori kryesor në Durrës, si kryetari i Partisë Demokratike, e dija shumë mirë, i kisha lexuar të gjitha vendimet e Këshillit Bashkiak që transferonin miliona e miliona dollar për 29 milion dollar për të kthyer në vota në 3 muajt e fundit. Dhe këto ishin që i dhan besimin. Dhe Basha u shkarkua vetëm pas 6 marsit. Kuptova. Zoti Zhej, ta dëgjojmë pak zotin Zhej tani. Ka një gjë që nuk shkon tek analiza e zotit Xhaferi për mendimin tim. E para një herë do të shpreh se unë jam natyrë pozitiviste në përgjithësi, unë gjërat janë të mira, nuk i lë për mbas emisionet. Unë mendoj që zoti Xhaferi është nga deputetët më me integritet në historinë e Partisë Demokratike, ka mbajtur gjithmonë një profil edhe të sofistikuar dhe klas, edhe modest, modestia në vite e, do të thonë se thosh i jep atij jep respekt gjithmonë më thellë dhe besueshmëri fjalët vetë. Por kam të lutem, nuk kam, do nuk e kam fare kompleks të shpreh. Jo, nuk ka qenë lehtë, prandaj falenderoj. Nuk është e lehtë në politikën shqiptare që të përpiqesh. Është vërtet, është e vërtetë, dhe prandaj dhe e nënvizova jo pa qëllim, porse në gjë që nuk jam dakord në analizën tuaj ka lidhje me faktin që ju ende besoni te Berisha. Pra ju thoni që Berisha duhet bëjë një hap prapa, që Berisha po econ në vetvrasje, do thonë në vrasje politike, se vetvrasje PD-ja tani është ndarë, është e hutuar, është e çoroditur në këtë fazë. Por nga ana tjetër besoni që diku në një kënd të refleksioneve të zotit Berisha
mund të lindi një shkëndi që të detyrojë atë të bëjë një hap pas për të njëjtën Partisë Demokratike. Unë nuk mendoj se është kështu ekuacioni që ai mendon se është i sakt, është ky, që Berisha dhe Partia Demokratike janë një gjë dhe Berisha në kryet Partisë Demokratike është gjëja më e mirë dhe më e rëndësishme që mund të bëhet Partisë Demokratike. Ju thoni jo ose ju edhe të tjerë, se nuk është po themi për Berisha ka një agjend personal, cila nuk përputhet me agjendën e Partisë Demokratike. Berisha në momentin që refuzon këtë gjë dhe thotë nuk kam dy agjenda, nuk kam agjendën time se unë jam i pafajshëm, unë s'kam bërë asnjë korrupsion, jam i pamëkat, është një makinacion makiavelik i Ramës në departament të shtetit dhe unë jam viktimë kësaj, por ama vetëm unë mund ta nxjerr Partinë Demokratike nga si kështu e mendon ai. Dhe unë them që, ju dhe disa deputetë të tjerë, për cilën unë i kam konsiderat, unë Kështenjën nuk e njoh, dhe e vonë duke si pseudonim bëhemi Kështenja, por së kemi parë të filmat Kështenja me zgabër, pa gjithë keqe batut pozitiviste. Por se, mendoj që duke u dyzuar në këtë gjë, pra duke menduar që refleksionet tue janë virus në gjithës, në mjaftoni aty, duhet aksion politikë, zotëri. Duhet aksion politikë. Aksion politikë thotë që në qose një grupim deputetësh, politik, nga 1 deri 5, kanë 3 gjërat përbashkëta që janë thelbësore, krijojnë një front për shpëtimin e Partisë Demokratike. Kjo nuk mund bëhet duke menduar që shiko se ju vetëm keni shkuar deri denoncimi i veprimeve të doktorit, doktori ka ecur përpara, ka bërë aksion politik, thotë ka marrë majorancën, bëra koalicion në teren në 6 mars, fitova këtu, fitova aty, dhe imponohet, dhe është këtu ku është sot, ai është zoti i shtëpisë. Tani jeni dakord që Gerida Alibeja është peng Edi Ramës? Keni të dhëna? Keni po, sot ishte edhe lajmi më i fundit që ka doktorin në konferencë për shtyp, dhe ju keni sta po japin, po japin para që unë mos të garoj. Po tani me histori të tilla fantastike. Jo, nuk histori është akt politik, zotëri. Po si po jepen para që mos të garoj Berisha? Kur kush po jep këto para, kur të gjithë e pranojnë që po garoj fiton, pse do jepen këto para? Pra kjo është më shumë se qesharake. Unë nuk gjej dot shpjegim. Që mos vin kryet Partisë Demokratike sepse kjo e fundit nuk do të fitojë. Ai po garoj fiton. Ai nuk është se kontestohet, po jepen para për të garuar se i ka dalë rival që janë 49.51% dhe po i japin para dikujt tjetër që mos garoj. Si e ka ndërtuar këtë gjë? Pra nuk është. Nuk kemi sinkron të jashtë. Nuk jemi në sinkron, s'u ne pash në titra. Jo, këtë moment nuk kemi, por kemi një moment nga ajo që ka deklaruar sot Berisha për Alibejin. Nëse regjia e ka gati, do doja ta ndiqni tani. Ja ta ndjekim. Ta ndjekim edhe rikthehemi në bisedë. Zoti Xhafer, a ju lutem? Po. Po se më njeh. Po, e ndjekim. U detyrova t'i them Enkelejt Alibejt se për ne ti nuk je më kryetar i grupit parlamentar, se ke bërë një shkelje shumë të rëndë. Ke paditur në kundërshtim me ligjet Partinë Demokratike. A mund pretendohet të paraqes një platform, një bashkëpunëtor i ngushtë Edi Ramës në akte kundër Partisë Demokratike? A mund të pyes? Kjo nuk mund të ndodhë. Pretendimi të etiketohet zoti Alibejaj si bashkëpunëtor i Ramës, si është, me sa taga që shkarkon zoti Berisha atë. Kush është zoti Berisha tani? Po them me çfarë? Po jo, tagri ngrë këtë akuzë. Me 8 janar ky që ngra akuzë pse është patitur sulmoi selinë e partisë vet. Nuk e di. Mbi çtagre sulmoi. Prokuroria nuk tha gjë, tha. Mbi çtagre sulmoi. Do aty janë shpitha ma kishin mbyllur me çelës. Ta shohim gjën më thellë, sepse ju si analist keni fatin e mirë që i keni ndjekur zhvillimet politike në Shqipëri që nga fillimi. Në fakt nisur nga baza... Ja, janë bërë me ulqera me kërë, së mos nga kjo historie e fundë pëtë. Nisur nga, po shqyqyr që për ulqerat ka kurime. Ka, nisur, ja janë qëtësuar. Nisur nga, pra, se e humë bëm fillin ska, jo, me, që nga, me ulqerën. Sulmi i tetjanarit e ti. Sulmi i tetjanarit. E kishim ide në vëmë tjetër si, lidhur. Tagrat, pra tagrat që ka Berisha që thotë që Alibejaj është peng, është i shitur, është, sa po e tha. Pra, Alibejaj... Nuk është ta më, kryetari grupit parlamentar. Tani, asë është mbledh grupi,
As është propozuar. Sepse ka pa ditur Partia Demokratike. Si është kakoj Berisha pa qenë pjesë e grupit? Po nuk është problemi. Kush është doktori tani? Kush problemi këtu? Në qofse do e ndjekim të gjithë retorikën e doktorit. Jo, s'është retorikë, është ulur aty zoti Xhape. Po pse ju merreni? A peku është ulur ai? Po është ulur aty ku ne Luzim Basha. Para një jave e njifte Enkeleta Libej sekretari i grupit. Kur e pa që Enkeleta Libej ai qëndroi? Enkeleta Libej sot është doktori. Të gjithë rrinë aty për rreth, doktori është aty në bashkë të vendit, aty ku rrinë kryetarët de facto, e tha, tani tha, a, shkakuar e, iku. Tani, si, u shkakua. Pra, ku e ka këtë pushtet, pra, ku e ka këtë pushtet real? Nuk e një, shiko, nuk e një. Nuk është një pushtet imaginar, nuk është kone të si. Asë kërkushë, a i popodhon akte, popodhon fakte. Këtë pushtet e ka të fakti, që për 30 vite ka qenë aktori kryesor në PD, Për 30 vite PD-ja i ka dhënë mundësinë që të jetë kryeministër dhe president i këtij vendi, që tregon që ka resurset, investimin, favoret, nderin dhe paraqitet si pashaj, por përdor metaforën tuaj, të kontrollimit të 20%-it. Dhe kur unë them që duke qenë se këtu nuk e rivalizon kush, po Berisha është pashaj i kontrollit të 20%-it të atyre që votojnë. Po. Durrësi ka 270.000 votues. Dhe ai mori 20.000 vota. Llogaritën e vet sa përqind janë 8%. 8% e qytetarëve dursak janë të gatshëm të votojnë për Sali Berishën. Po këto i kontrollon. Problemi shtrohet si shkohet për te i kësaj. Dhe kur unë përdora përcaktimin që po i bën vetvrasjen e fundit djathës, është se për herë të parë, sepse ju jeni i sakt kur thoni pse nuk e sfidoni. Po për njëri që ka kontrolluar 30 vite Partinë Demokratike, kjo është sfida më e madhe që po i bëhet. Që nga zhvillimet e Aleancës Demokratike, asnjëherë kundër Sali Berishës nuk ka qenë një grup kaq i madh deputetësh që t'i thonë fare haptas ju nuk bëni më. Ktheu mbrapa në historinë e PD-s. Ato vetëm flasin, nuk prodhojnë akte politike zonë Xhaferi. Tani ka një gjë, më falni që po. Po politika ky është këndvështrim dhe shkëmbim opinionesh. Unë po të them diçka. Para disa kohësh isha një televizion tjetër. Nuk po marr fjalën mua fare. Unë do jo kërkoj. Po ban hatë, po s'ka problem, nuk mërzitem asnjë mëdhe. Ç'është kjo? Juve, unë kam ndjekur vazhdimisht në përqendrime tuaj dhe keni shumë koherencë e konsekuencë. Madje keni dhe simetri, si ndaj Bashës edhe ndaj Berishës. Basha dha dorëqe. Pse s'duhet t'japi dorëqe Berisha? Nuk e di. Sepse një sekond, Basha u vund në një presion shumë madh nga grupi. Në këtë presion po vihet edhe Berisha. Ku është presioni? Aty si, Berisha po sillet ndryshe. Ja, ta tregoj unë ku është presioni. Ja, ta tregoj unë ku është presioni. Presioni vjen nga brenda Partisë Demokratike, presioni vjen nga mediat. Para disa ditësh unë isha në një televizion, që ishte një gazetar dhe analist i Syrit, Abilekaj. Po. Abilekaj, që unë isha përgatitur të bëja debat me Abilekaj, duke parë qëndrimet e Abilekajt më parshmit e Syrit, u bashkua me logjikën time që Berisha duhet t'i japi dorëqen. Po kështu, dhe një analist tjetër që njihet për historitë familjare të lidhura me djathën, Febziu, ka thënë hapur një shkrim editorial në opinion që duhet t'i japi dorëqen. Dhe presioni ky vjen nga brenda dhe nga jashtë. Të gjithë ata që duan një të djathtë drejt pushtetit. Po pse Basha e dha dorëqen nga presioni mediatik? Nuk besoj që nga presioni brenda grupit. Po dhe brenda grupit ka presion. Po pra, nga presioni i grupit vetë vetë. Po edhe ai dokument që Berisha nuk e njeh. Mediatik edhe nga analizat që bëhen për tregon që është presion që bëhet zoti Berisha se thotë sot tha nuk e njofta dhe nuk ka. Pra, në fund të fundit ne nuk jemi modeli që të marrim sulmojmë me vare. Partinë Demokratike si Berisha. Ne i modeli që kemi detyrimin të qartësojmë elektoratin e djathtë që po vritet mundësia e fundit që e djathta të bëhet për të bërë rotacionin. Kur edhe Brukseli dhe Washingtoni, Brukseli me moshapin e negociatave, pavarësisht se ç'i thot zoti Rama, dhe Washingtoni me raportin e Departamentit të Shtetit dhe me shpallet e fundit në Ongrada, janë sinjale të qarta që i japin rradh parë të djathtës, po dhe e dyta opinionit publik shqiptar që ata e duan rotacionin dhe i thon të djathtës bëhuni ju gati. Si bëhuni gati? Nuk mund ta heqi Departamenti i Shtetit e bëri ç'kishte po pra të bëjë. Po pra dhe duket dhe nga Partia Demokratike duhet bëj ç'duhet bëj me Berishën. Dhe ne jemi duke e bërë dhe këtu s'ka asgjë personale me zotin Berisha. Këtu ka shumë gjë me fatin e Partisë Demokratike. Zoti Berisha me një paket argumentash nuk e sjell dot në pushtet PD-n. Se dhe me 6 mars u ropat më durrës, ka ardhur lagje më lagje dhe fshat më fshat, fushat në 6 marsit, sa nuk ka ardhur në gjithë fushatat e historisë politike në 30 vite. Dhe mori 19.000 vota. Nuk ka një qytetar dursak. Po Shkodrën e fitoi. Që ka dashur të votojë Berishën, nuk e voton. Kjo tregon që sa herë që dalin votime, aq i ka votat. Se zoti Berisha nuk ishte një shqiptar amerikan i ardhur nga diaspora dhe për 4 muaj të gjithë mund t'i japim një shans tjetër se 4 muaj kishte fushat dhe të shikojmë një mundësi të dytë. Jo. Pra zoti Berisha me keqardhje e them
për agentën e vetë politike, vazhdojmë agentën politike, po me demokratët duhet i sinqert, nuk i sjell dot në pushtet. Pse? Jo se e thot Ferdinand Xhaferi, po jam një paket argumentash, që nisin që nga 2013-a, qëfar gjere pozitive bëri Berisha nga 2013-a deri në 2022-shin, që ta falin këta shqiptarë? Pse imponoj ardhën e Lulëzimbashës? Pse nuk tha asnjë fjalë në 2017-ën kur humbën zgjedhjet? Se nuk tha asnjë fjalë në 2021-shin? Se nuk tha asnjë fjalë dhe erdhi Duart Trokiti në kongres? Dhe vetëm kur u shpall në ngrata na doli Lulëzimbasha i keq. Ç'është ky impakt? Ndërkohë erdhi në këtë pikë që erdhi, edhe pse kishte një non-grata dhe ka një non-grata. Zoti Xhafera, erdhi në këtë pikë që erdhi, pavarësisht non-gratës. Erdhi në çfarë pikë ka ardhur? Po ja, pra në këtë pikë, për cilën e ato 20% nuk i merrte zoti Berisha. Ai ka ardhur në këtë pikë për të shtyrë agjendën e vet përpara dhe për të vrarë përfundimisht agjendën e demokratëve. Ktu ka ardhur. Do un këtë po them. Asnjëherë un nuk kam debatuar që po të konkurroj Berisha nuk vjen dot. Po kam thënë që po e kthen Partinë Demokratike, një parti subsahariane, Afrika subsahariane, aty, edhe aty kanë vendosur limit i mandatesh. Pse? Vetëm për Afrikën dhe për Amerikën Latine, se Europa e ka zgjidhur këtë, ka një kulturë politike. Pse është vendosur kufizimi i mandateve? Sepse dihet që një kryetar partie, që ka dominuar për 30 vite atë parti, kryeministër presidenti kësaj partie, aktiv në politik, me lidhje me mediat e me gjitha kush mund ta konkuroj, ta gëzoj atë 20%, po nuk është gëzim për gjithë tjerët. Për gjithë tjerët është dëshpërim, sepse duke marrë Partinë Demokratike sot, ka vulosur me firme me vul humbin e zgjedhjeve 2025-s. E kuptoj. Ferdinand Xhaferi dëshiron ta ketë gabim, po ne këtu jemi e do pallafaqohemi. Jo, më fal të gjej sa fola pak gjatë. Ska, ska se vjen politikanë dhe ke nevojë për ta. Jo, më fal. Edhe në komunikimin me publikun, po ideja është kjo që unë mendoj që jeni shumë i qartë në bindjet dhe në mënyrën si e parashtroni logjikën tuaj politike, por jeni ju, jo ju personalisht, po edhe ju personalisht, kecikisht pa qartë nësa i përket agendës politike për të shëndruar këtë platformë, po themi mendimesh, në platformë veprimesh. Ndërkohë që Berisha